de tarea pues si si pies un instructor de ese pues si en fact no cash organizador aquí en Divideni por hasta involvumen en el proyecto si gjith operator të tjerë, shumë operator të tjerë që do të ishin dhe do të jenë të involvuar në realizimin në sukses të kësaj fushate. Kryesisht operatorët që kanë bënë me terrenin, strukturët e mbështetjes vendore, ndërmarrjet të pyjeve, shoqatat, ozatat e xhevitare që kanë bënë me rrugën e Midisit, që kanë bënë me gjotin, por gjithë edhe faktor, edhe aktor tjerë shumë të rëndësishëm që kanë bërë me domosdoshmëri dhe dobin e suksesit të këtij projekti, ne si struktura e drejtorisë bashkisë me specialistët për pas, do bëhemi pjesë e involvuar e këtij realizimit të këtij projekti, kryesisht për sa i përket çështjes së njoftimit edhe informimit publik. Kjo është pjesa më e rëndësishme, ndërsa realizimi është problem teknik, profesional dhe ligjor i projektit PAZA, përfaqësuar nga Elinda, e cila do t'ju prezantoj ju dhe do të tregoj tema, do të na thojë temat teknik, të cilët ne më mund na interesojnë për të qenë pjesë sa më të mirë në realizimin e këtij projekti. Ju faleminderit. Së dieshme që është bërë në Ministrinë e Bujqësisë me hapjen e Ministrit të Bujqësisë sotit të Margaritit. Dhe sot i pjetë jetë dita e parë në përrethe, për faktisht, që lojt jetë lejxha. Dhe tërbimi është panishëm edhe në Shqipëri, kur burimi kërësor i së mundjes është tek velpra. Dhe për të zhdukur tërbimin është i nevojshëm vaksinimi i velprave, gjatë fushatës, një numër avionësh, të veqër do të fluturojnë paralel në 500 metra largësi nga njëri tjetri, prej një lartësi prej 100 deri në 150 metra, ku në gjdo 24 orë do hidhet gjdo vaksin, ku vetë do vi, vetë vaksina ka një aromë të themi pak të keqe, si aroma e peshkut, ku dhe prës i përqen kjo loj aroma dhe i tërheqë. Por është rëndësishme për të sensibilizuar njerëzit që të themi që nuk ose mund të jetë shumë pjesëmarrëse, organizimi dhe menaxhimi, koordinatori kombëtar për tërbimin, programi dhe faktorët kritik dhe pyetjet. Çfarë është tërbimi? Tërbimi është një sëmundje virusale, shpëndahet nëpërmjet kafshimit të kafshëve të infektuara. Është i mbajtur në ciklin e kafshëve të egra në Ballkanin Perëndimor. Është i mbajtur kryesisht nga vepra kuqe, mund të kap njerëzit dhe kafshë shtëpiake. Dhe është fatal dhe nuk mund që të trajtohet. Dhe parandalimi dhe masat e kontrollit. Surveillanca dhe raportimi rasteve të dyshuara të tërbimit në kafshë. Kemi programet e kontrollit të tërbimit në kafshët e egra duke përfshirë vaksinimin oral. Programet e vaksinimit për kafshët shtëpiake, kontrolli i popullsisë, programet e vaksinimit për kafshët e rrugës, dhe kërkimet për dinamikat e sëmundjes, vaksina dhe mekanizmat e shpëndarjes efektive për popullsinë e target. Tu janë, të themi, është harta dhe në Europë. Këto pikat e kuqe janë të gjitha ato vende kur të themi që ka tërbim, ndërsa në pjesën tjetër të themi që është e pastruar, sepse ka filluar edhe me kohë pastrimi për në Evropë, që kjo bëhet me anë të financimit të Bashkimit Evropian. Edhe vaksinimi oral kundër tërbimit. Vaksinimi është efektiv. Shumica vendeve të BE-së janë të pasura edhe nga tërbimi, siç ja tregova edhe më parë. Përdoret vaksinë orale me virusin e gjallë të tërbimit. Pra, vetë kapsula e tërbimit nga sipër është e veshur edhe me një lloj të themi ka një aromë mjeli, si tip mjeli, por që ka një aromë peshku. Dhe kjo i mban të themi sa më larg kafshës, sepse normalisht qenë të themi apo në një lloj kafshë tjetër nuk ose i ka qef këtë lloj aromash, edhe që nuk i afrohet.
por vetë vepra e përqindur e arome dhe brenda është virusi i gjallë, ku të themi është një lloj kapsule plastike ku brenda është virusi i gjallë. Dhe që mund të ndodhi në qoftë se mund që ta preki qoftë edhe një fëmijë apo edhe një njeri. Nuk mund të themi sepse ajo mund të merret edhe me kontaktin e parë. Por ajo normalisht merret vetëm edhe nga kafshimi i veprës apo edhe nga kafshimi i një qeni. Dhe vjen gjithmonë vetëm edhe nga bushtyma. Aty është momenti që e merr vetëm edhe nga bushtyma dhe në atë moment duhet t'i ki urgjent edhe në shtëpi që t'i lajë duart të themi 5 minuta të tërkohën dhe më pas të marrë vetëm sapunin. Në basi kësajt duhet të marrë spitali më të afërt ose në 127 të themi që është urgjenca dhe ata do t'i japin ndihmën më të shpejt. Pra, në momentin kur ata e kapin që në fillim të themi që shërimi është 100% i sigurt. Ndërsa po kaloi më pas që ajo jep efekte, pra virusi shkon direkte edhe në kokë, për në pjesën e sistemi nervor, atëherë të themi që nuk është dhe vërtet shumë fatal. Por, vaksinat që do shpëndan dhe me avion, pra do jenë të themi do bërë shpëndarja në të gjithë vëndin e Shqipërisë, mund të themi që nuk të shkoj për në vëndet gjithmonë edhe më të larta, sepse aty normalisht vepra që nuk shkon, shumë lartë fare, por i të themi edhe një pjesë, të themi malore, por kjo është një fotografi kur është bërë vaksinimi në Maqedoni. Dhe po kjo është makina, është frigorifer, kur kjo e ruan vaksinën. Kjo është tonë kutit e vaksinave. Kjo është kutia vaksinave, ku ka edhe sampël në Bashkimit Evropian. Kjo është vetë kapsula. Është vetë kapsula, pra, i bia kapsulat jetë një lojë, të themi kjo. Kur lartë është e përbërës me mjell, ndërsa me mjell, të themi dhe me një aromë peshki prishur, ndërsa kjo është kapsula vetë, kur ka një lojë, e ka vaksinën brënda, jo është vaksinë e gjallë. Por, në momentin kur vepra e ka fshonë, atëherë të themi që monitorimi do bëhet gjithmonë vetëm pas 21 ditëve. Dhe më pas, monitorimi do bëhet edhe nga projekti PASA, që është financuar nga Bashkimi Evropian, dhe më pas që do shikohet, do bëhet, të themi, do kapen 4 vepra për çdo 20 metra katror, dhe më pas do sillen për tek Isuri. Dhe në bas asaj që të qohen një vendi apo afrimi për të kato dhe lëpra, ato normalisht që nuk e marim. Kjo normalisht vaksinën. Kështë që ne vetë pajtë mund të bëjmë edhe pjesën e monitorimit të hartës së Shqipërisë, të vëndit ku vetë ato dhe hirën, sepse vetë aeroplanit ka gjithë mbrinë, të themi, në një në apë një lojë karte, është pozicionimi i eksperteve të asistencës teknike, trajnimi i gjetarëve, do bëhet për në zonat e banimit, pra i bje që do bëhet në zonat marrë, është e smurë dhe nga të bimi. Dhe janë vetëm dy raste, farë frike, pra i bje që nuk afrohet asë për tek qendë, apo nuk afrohet asë për tek njerëzit, dhe frike, fare. Edhe të vjen avash edhe që ka kafshuar zonjën e shtëpisë, po pa pasur frikë. Kemi edhe anën tjetër, edhe normalisht për në tëllë rastesh duhet lajmëruar se s'bën veterineri i afërt, ose duhet të skuqen të rrugës, as për kafshet e tjera dhe për asnjë gjë. Por vetëm për dhe normalisht që nuk do ketë infektime, pra gjithmonë është frika e atyre të rrugës, ndërsa pjesa vetë qenin e tyre. Gjithmonë frika, sepse ata normalisht që mund të lëvizin, dhe kjo është analiza e shpëndarës e vaksinave. Pra është pjesa e gjithë, kontrollit të dëbimit.
premisin e dësis, prodikonishmëria e vaksinës dhe kontraktorit në kohë, temperatura sinore, maksimum 30 gradë Celsius, faktorimin e shpëndarjes fitore të vaksinës, ku vetë këtë shpëndarje kemi diagnostikimin të besueshëm dhe kodimin efektiv. Ne duhet që të duhet të ndërgjësojmë që bie edhe një vaksin dhe këmbët apo diku gjë, normalisht të çrregullimit të tyre, normalisht realisht ato që nuk kanë frikë në momentin që janë të tërbuara, dhe pjesa tjetër kur një dhepër është e tërbuara, kur ka një sjellje, të themi, pak të çuditshme, sepse duket edhe nga pjesa e gojës, ajo fillon këtu me ky dohet lajmërimi tek gjatarët e tek veterinarët. Sesi ju falem. Është një film? Një film? Nga 500.000 gjysë milioni, apo totalisht 500.000? Jo, ai do jetë për vetëm për një sezon. Vetëm për një sezon. Dhe aty thuhet, për shkakun gjatë diskutimit dhe gjatë slajdeve, do të thonë që aty nuk ka si problem për qenë edhe për po ta kafshojnë qenë e rrugës apo qenë e gjallë të tjerë. Jo. Me qenë se qenë një familje, bën pjesë një familje me dhelbën, atëherë do të bëjë gjallë dhelbën. Kjo është pyetje e bukur faktikisht. Atëherë, vetë qeni nuk mund t'i bëj të themi dëm. Dëm për vetë faktin, ose dëm i dhe mi pakët është sepse vetë plasmasi që ai që do kërtisi, do jetë i themi dëm shumë. Do t'i bëj mirë qeni, bro. Por, jo, qenit, jo, jo, sepse vetë vaksinimi, vetë kapsula është vetëm për qeni, vetëm falni, vetëm dhe për dhelpër. Por jo për qenin, jo për macen, apo për çfarëdo lloj kafshë tjetër. Ato janë, të themi, të përgatitura vetëm për dhelpër. Pra e bie në momentin kur një qen bie edhe në kontakt me kapsulën, dhe në momentin kur ai, të themi, i gëlltit ato, ose qoftë që mund t'i kafshoj, dëm nuk i bën, se ndoshta qeni edhe mund t'i haj ato lloj kapsule, por dëm nuk i bën. Përveçse, aty do ketë një, të themi, një lloj dhimbje stomaku, sepse vetë kapsula, që është pjesa e qeses, ajo vetë thjesht që do të ka për ta rënduar për në stomak. Pra e bie, ai nuk mund që të marri asnjë lloj tërbimi, përveçse te pjesa e qeses është vërtet vaksinë e gjallë, dhe në momentin kur qeni e kafshon, ai kjo nuk do të thotë se ai mund të marrë dhe virusin e gjallë. Ai nuk e merr. Qeni vet e merr vetëm edhe nga kontakti vetëm edhe me dhelprën. Pra i bie për pjesën e vaksinimit të qenve të rrugës, nuk di se çfarë mund t'ju them, por të themi që dëm nuk mund t'i bëj. A ka në një step pa logarit për kilometra katëror, numrin e kurat bazu që ka nëzëri gjysën milionit, sepse nga kena shumë qendra urbane, banuar që si hëllë dhëtë.
E di, ajo pjesë kjo përlumen, dhe në pjesët themi më të larta të vënditon, vetëm aty nuk mund të bëhe se vetë dhe pra nuk ri aty, por ri pak edhe më poshtë, të themi në për në zonat malore, se themi si në, për në vëndet të themi të ulta, ku një dhelpër mund dali gjithmonë vetëm natën që të lëvizi në për vëndë. Laguna ka dhelpra, po. Si të bëhet pasimi i tyre, të në qenë urbane? Jo, peshë neve nuk mund t'i kri. Se faktikisht vetëm një dhelpër nuk ri asnjë, sepse vetë njerëzit e themi ka një lloj frike e para. E dyta, vetëm dhelpra mund të afrohet ose mund të vitë, të themi, pa frikë, vetëm në momentin kur një dhelpër, të themi, është e smur dhe nga tërbimi. Pra e bjet jetë një nga ato metodat e fshehura, kur ajo të vitë, të themi, pa frikë, mund të vi qoftë edhe në shtëpi, që mund t'i futet, që mund t'i kafshoj edhe mund t'i iki edhe pa bërë gjurë në fare. Por vaksinimi tyre do bëhet, të themi, komplet në të tërë vendin. Ne i shikojmë se në cilën pik ato do hidhen. Për ta këtu që me ndërtu ose me disiplinu problemin e qenëve që janë pa kontrolë, se qenëve zhavë të kontrolën gjatëtari, që ndë shpisi vaksinojnë në për klinikat, apo që janë natura pas të fatë si mas njësive lokale, apo si mas qarqëve. Po për këta qenë që si këndonë në shpukat, që putet kjo zingjirë dhe kjo pjesa ma mëllë që mund të infektojnë, sepse do të kafshojnë rrugë, si do, a është me duhet e i zidhe në mënyrë që... Qeveris që të japin mundësin e lejës, këta persona që do... Që do thotë, për pjesën e gjuetarët, që janë, dhe themi që janë për në bashkëpunime dhe me projektin PAZA, kanë këtë lloj leje vetëm për të vrarë pjesën e dhelprave. Ndërsa për pjesën tjetër, nuk di se çfarë mund të them. Po, problemi është se na mos timon të fillojmë bllokimin e gjyqtisë në rrethin e Recitadisht, është 32.000 hektarë. Pra, duke zbritur lagunën. Pra, në të pozicion ti do të bësh edhe përdorimin e vaksinave. Por këto kanë një problem se këna zona Dis. Unë e kuptoj që ka shumë gjuetarë për në Shqipëri, asa, që janë të themi për në bashkëpunime dhe me Ministrinë e Mjedisit. Dhe për pjesën tjetër, kjo pjesë që nuk është problem për pjesën e gjuajtje, se normalisht është bërë edhe me leje. Për një pjesë tjetër, unë nuk di se çfarë mund t'ju them edhe çfarë mund përgjigj që mund t'i jap. Ne do të organizojmë për të vrarë këto letra për sasi, do të ketë financim nga shteti ose nga ky projekt. Ajo sigurisht që është e tillë. Sigurisht. Mund të dalë një ditë për një ditë ose vazhdon. Dhe kaje dhe... Jo, për në pikun e nxit, humbet vlerën e saj. E para, e dyta, përsa i përket për pjesën e lumeve, ajo të themi nuk të bëhet dot dhe me hedhje dhe me dorë. Por, ne prandaj kemi marrë avion posaçërisht vetëm për të hedhur vaksinën, që vet avioni ka pjesën e tubit kur ajo e hedh. Në momentin e hedhjes, ajo që lëshon dhe të themi GPS-in për të vendet përkatëse. Dhe normalisht kjo nuk mund të bëhet dot edhe me dorë. Pjesa tjetër që mund të jetë për pjesën e pagesës që kanë gjuetarët apo që po më thati u dhe më parë, nuk është ajo që unë duhet japë shpegime, por ata njërës që do lidhen dhe me projektin PAZA, besoj që do japin ata atë një përgjigje të duhur. Unë vitë thjesht, po që po bëj hapjen e tërbimit këtu dhe në lesh. Kam mostra që do paraqitet në pranë shërbimit veterinar shtetëror, i cili do të dërgojnë në laborator për ekzaminim. Mosat e pavleshme nuk do të paguhen. Mosat e vleshme do të paguhen me një sasi. Lekë që do vendosen. Ku dini se kushtohet e vleshme? Si është? Ku dini? Do se apo 30 ditë. Do të dëgjojmë nëse e fabrikë. Do të caktoj shoqatën ty, do të dëgjosh nga kjo kodër deri në atë kodër. Është 50
kilometra katror, më të vrasë këtë 20 vepra, një gjyëtarë. Për i prilur kohore, 20 tisha, 20 tisha. Po themi, i të të vrasë këtë vepra, bëna dhjetë dhe bjeshtë të shërbimi veterinari, pa dëmëtorë, kokën, pjesën e kokën. Ose gjithë vepra do këtë marveshe me bashkinë për kërkosin e formave të tjera. Kasi. Mos jetë të këmbuzorë. Këmë është të bini është bërë nga Ministri e Disis dhe Ministria e tre Ministri e disa Ministri që atë në stafet e veta, në Institutin e Higienis, Institutin i Veterinaris, Grupe Penurës, e ka tërbilu gjithë procedurën e zbatimit të kësaj. Kjo është pitë një të nështë dhe momentin në që do fillojnë, kur do si të fillojnë, se fillimisht me sa ti, duke ti, në është amin, mështë jeni sa, dhe të përgjën këta, fillimisht të fillojnë dhe zërën e ju, për arsye se në zërën e Greqis ka raste të vit, ka pas raste me tërbim, dhe të fillojnë, kur do që të vjeri këtej, ne do t'im të t'im pjesë e koordinimit me së kënë të t'im, do t'im t'im formu, të fillojnë, dhe shëshënda gjutarve, do t'ket do këtë gjithë shërimet e vetë, bashkëpunimi i parë, pasi të të vrasit dhe, bashkëpunimi i parë dhe e detyrimisht për shërimi veterinar, dhe të bje shumë kohë, përse edhe ne të qenë shabë a mirë, shabë a kushtet, që mështë të prishtet, edhe të pra është dëgjashtë, është të deta jume, dëgjashtë të deta jume, dhe ta është organizu. Sepse është këj projekt, dhe është studiu, ka dy vjetë sa, që është me të gjitha këtë struktur të kushtetit të janë Ministri e Bësis e gjithë tjera shkëtësisë. Në tjesh kërpotit për pavlar ma shumë, dhe informacion në në jo për të në. Atene, parë se sa përndoj për kësë masit edhe zonin për prezentimit. Unë gjithoj se prezentimi ishte cilësor, por i pa plot për faktin se ju gjitha tërë të interesuar kanë qenë me këtë prezentim, shumë nësishme këtë. Shumë nësishme, janë njësër subjekt, njësër atërsh të interesuar që të të ishin pjesë e këti prezentimit. Kjo është faza prezentimit. Ajo që ka kërkojmë ne nga projekti, është që të gjitha halka, gjitha veprimit, që nga informimi publikë dhe deri të ekzekutimi, duhet detaju gjërat në një të prekshme, të maqshme dhe të administrushme dhe gjitha ato që vihen të involvohen në proces. E pa e dyta, kjo e treta. Dhe ishte shumë e dobishme që të kishte një spot publik në televizionet nacionale. Aktualisht. Dhe edhe, una? Aktualisht ka. Po, bukëri, atëherë shtot frekuenca të ki. Në mënyrë që të shkojë të gjithë qytetarë informimi publikut. I vetëm këto përshuar, këto kanë një kufi limit shpërdarit, nuk mund të shkojë të gjithë njëzit, dhe sidomos të pjesa e popullësis të fëmijë, të vezdit. Pra, nësë kemi asë kontakt, asë informim në shkollë, shkolla tashmë është përshkëndarë nga e përbërishtave, pra e bje që ata i ka marë, ma të ka përbërë dhe pjesët librave, dërsa për të pjesët televizioneve, në kemë për shumë reklama, të temi për të të vëshëja, klan, në rajus, në pëqenë, të tjetë në fluks të, të gjithë janë dobish, të gjithë janë bino për dobishmerinë e vaksinimit të librave, po du t'ishtë edhe ka dhe shoqata të mërë diskashve që nuk e ndakord, nuk e ndakord mjë vrapafë. Nuk e ndakord disa shoqata mjë vrapafë. Do se ti për ekspertim, për analizë, për vlerësim, do t'i vrasë që t'i qeshë nga vador. Pra, kjo raportja është pak sensibel në midisin publik, ju do t'jeni pak më të shkoqitur, më të detajuar dhe më konkret në raport me publikun, duke marë parasyket e kostot. Shqibimi vetenar, zotëria është kërë vetenari i qakur djekës, por nuk mundit përshku në Tiran me basive prim pa urdhër primeje. Dhe ka kosto, ka financim, ka financa. Duhet marë parasitet e kosto të këtireve primeje, që t'jenë në kohë dhe të efekshme. Sëpse jemi në situatin kur, po kaloja fati, marën efekt qëmëria e vlesimit dhe analizës, në që se zbatë në kohë kostër, për në disa element që projekti, sa ko që këj projekt do t'i të bëmë kukurim, ka fitu, të endrejnë projekti. Këj projekt do t'a bëjt implementushme,
ta bëje të thekshëm, duhet të marrët edhe me detajet. Dhe të detajet i përcjellë të aktorët e interesuar, të involuar, përfshirë në proces. Unë ju falenderoj gjithë dhe ju përpismarin, dhe them që u bo mirë, po jo e plotë. Mirë bëmë.